mesazhet aty në veturën time është që 3 vite, o kon edhe një porosi e prindit, pasi që mu ka diagnostiku me kancer. Faktikisht çdo ditë ka thirrje. Rastën e parë e kom pas te liçeni i Badovcit, gjendja e saj i shkon kritike për shkak të kokdhimbjes të madhe. Doktor veç kom thirrë më të falenderoj, faleminderit që pas kaq si njerëz hala. Buxheti jam personal, se unë nuk marr torna prej kërka. Po unë quhem Armand Rexhepi, jam prej Gjilanit, me profesion jam mjek, tash e marr titullin besoj edhe një muj infektolog, specialist i sëmundjeve ngjitse. Faktikisht ekspozimi i asaj mesazhet aty në veturën time është që 3 vite, mirë po me atë mundin tem, so kom mujt me vepru, edhe më herët jam mirë me çështje. Ndoshta jo shëndetësore për shkak se nuk kam qenë profesionist shëndetësor, mirë po me ndihma, me gjona humanitare të ndryshme, jam mirë. Ideja bashkë për me ekspozu faktikisht ka qenë si ja kom dhënë vetit si detyrë, si obligim, për shkak se ka pas një ndërlikim bashkëshortja ime në gjatë shtazaninë parë, mandej e kom pa të arsyeshme që me bë mirë diçka për shkak të asajna, që ma përforcu akoma më shumë këtë detyrim, o kon edhe një porosi e prindit, pasi që mu ka diagnostiku me kancer, edhe shërbimet që i ka marrë prindi im kanë qenë në Zvicër, sepse ai ka jetu atje. Mandej ai tha, kesh edhe vetë i po shkushtet se si janë atje, tha nëse ki mundësi, tha ata që s'kan, tha të pak të mbili, tha kontrollat, konsultimet, e qatë më shmi ndihmu njerëzve, tha i ndihmon tha edhe papagesë. Mandej e ku marrë edhe si obligim detyrim, e që i ka ma herët edhe e ku vendosë këto, të thëtë për shkat muj mi ndihmu njerëzve. Faktikisht çdo ditë ka thirrje, ka mesazhe, ka thirrje vazhdimisht. Besa edhe në rrugë ndalin, edhe kur nuk jam me veturë, ndalin edhe që kanë një konsult me dysha të paktën nëse që lënë analizë me vete ose i kanë telefon të fotografume, më pyet për to. Vazhdimisht do thotë ka ndryshme, edhe lëmive jo infektive thrasin, mirë po ato të cilat nuk jam i përgatitur se duhet këtë njëri specializim për lëmit caktuar mjekësore, ato që jam i udhëzoj, i tregoj se ku me shku, ata që janë për te kardiologu, shkojnë kardiologji, ata që janë për neurologji, e kështu me radhë. Rastën e parë e kom pas te liçeni i Badovcit, një e moshume me hipertension. E nuk i ka pas shumë ditë, muj me thonë, ndoshta një javë 2, që e kom pas vendosën këtë lajmërim, edhe më ka ndalë një shofer. Aty ka qenë një moshume me një hipertension të jetënalt. Edhe gjendja e saj i shkon kritike për shkak të kokdhimbjes të madhe. Jam nole fatmirësisht më kanë qellu disa ampulla dhe shiringa me veti furosemid. I komojt një kohë disa, mandej jam detyruar mi largu për shkak të kushteve jo të mira në veturë, për shkak të nxehtit. Ato lypin kushte specifike. Edhe më ka qellu aty edhe e kom administru intravenaz aty, kom prit dikon rreth 40 minuta, një orë derisa u liru, do thotë ajo e moshume, mandej do thotë rasti i parë është kon kur ja kom nis me dhon këto shërbime. Ka ndodhin shumë shpesh, ndodh edhe raste kur më thrasin në telefon, po në zakonisht të vozit është pak jo ligjore me hap telefonin. Edhe i ruaj ato numra, mandej ndërkohë kur të nalem dikon, i thras. E më kanë jo doktor veç kom thirrë më të falenderoj, faleminderit që pas kaq si njerëz hala, ose faleminderit që të ka shku menja, ose veç po ta çep me tani zonën qysh duket. E ka do thotë raste ndryshme, mirë po vazhdimisht edhe kur jam në qarkullim, ndalojnë, shpesh ndalojnë, edhe kur nuk jam me veturë ndalojnë. Është shumë ndjenjë mirë kur, për shembull, të bësh shkaktar që dikush mund bë mirë. Nëse dikush është i smurt, edhe ti je shkaktari që ai përmirësohet, atëherë normal që nuk ka ndjesi më të mirë se ajo. Ose për shembull dikush nuk di ku më orientu, edhe të ndalë ti bësh shkaktari tamam mend,
mandej të rret edhe të thotë, doktor, shqyqyr zoti që takova ty e më orientove, se dikush edhe nuk i din fatkeqësisht te ne, akoma edhe emrat e specializimeve nuk i din mirë. Nuk e din për shembull për endokrinolog, çysh i thuhet, nuk e din. Mandej vetëm se bon shkaktor për me orientu dikan e mos flasim me shpëtu atë. Unë ndjenj që nuk përshkruhet lehtë ajo. Vazhdimisht shkruajnë, vazhdimisht. Edhe në rrjetet sociale, në Facebook, Instagram, edhe në këto Viber, WhatsApp që janë, krejt janë aktive, është veç qaj numër dhe një numër e kam privat, zakonisht ata flas me të shtëpisë. Është numër që nuk e ka kërkosh vetëm anëtarët e shtëpisë. Kur të thret pe ati numër, në atë numër e di që diçka është për familjen tem, ekskluzivisht, edhe ma shumë i kushtoj rëndësi, për shkak se kam fëmijë, kam familje edhe unë sikur gjithë qetë. Mirë po edhe sa i përket asaj nuk i lëm pa i kthy përgjigje vetëm nëse rastësisht e fshin. Për ndrësh përgjigjen ka me marr. Ndoshta vonohet pak, mirë po përgjigje ka me marr. Ka qenë një gjendje, me thonë kështu, pa hiperbola, një gjendje llahtashme për shkak se nuk e kemi ditë se me çfarë lloj mikroorganizmi kemi punë. Ka qenë rasti i parë. Atë natë kam qenë deri ora dikon 22 kujdestar në vition me doktor Adnan Çoçën. Rastin e parë ka kontrolluar doktor Adnan Çoçaj, edhe faktikisht jemi taku atë natë bashkë kemi nejt me atë pacientin që ka qenë, mandej kemi përcjell për Gjilan. Doktor Adnan e ka udhëzuar, ka shulzimin e ka përcjell për Gjilan. Edhe Gjilanin në atë kohë nuk ka pas kushte për me bë teste shpejta për me diagnostiku, e ka dërguar në Prishtinë. Atje është diagnostiku, mandej kur e kemi marrë lajmin se është rasti 0 që njët, rasti i parë, do thot filli, ai ndoshta ka pas edhe më herët, mirë po diagnostikum jo. Ka qenë një ndjenjë tepër e pakëndshme, një ndjenjë pasigurie, një ndjenjë frike, mirë po me mbështetjen e shtetit që vazhdimisht kanë ardhur institucionet prej nalt, prej Prishtine, na kanë përkrah edhe moralisht, edhe kemi tejkalu. Edhe shkoj, edhe dhosh Zoti më su ktheft kormo. Jo vetëm ajo smuj pas një smundje që cila prek do të kalon në epidemi e në pandemi. Inshallah s'na denon Zoti me smundje tranda, sigur ajo që ishte. Me emra nuk preferohet më përmend, ka qenë një pacient prej fshatit Stubull të komunës Vitis. Është ardhur pacienti, është kontrollu, ka qenë pak hipertenziv për shkak se ka përdorur edhe terapi të kardiologët, terapi sikur që shumica e të më shumëve përdore. Ka qenë me jethe, me temperaturë, ka pas frymëzonje, ka pak, plagështi, mandej mpirje të këmbëve, zakonisht ka shku kështu Covid-i në fillim. Disa kanë pasur probleme gastrointestinale, me vjellje, me bashkëqitje, i ka mundu. Ka ardhur më kontrollu si zakonisht ai nuk e ka ditë se është infektuar. Realisht ai ka jetu dikon ka, nëse nuk gaboj, qytetin Bergamo të Italisë, që në atë kohë do thotë ka qenë shumë. Mirë pa i ka pas 2 javë diçka që ka ardhur në Kosovë. Edhe atëherë do thotë ai ka qenë infektuar, mirë po simptomat kanë filluar më shfash në atë kohë. Edhe po sa erdha aty dyshimi, do thotë ka qenë, edhe kur e ka përshkruar vendin se vi ka udhëzohet doktor, e ka udhëzuar doktori edhe ka ardhur në Gjilan. Mandej doktoresha e infektives që ka qenë kujdestare atë, ajo e ka po të arsyeshme me udhëzu për manal për shkak se nuk ka pas teste rapide, do thotë shpejta që e identifikojnë, edhe e ka udhëzu për në Prishtinë. Atje kanë qenë disa teste, nëse nuk gaboj, u dosh me prit një javë, 2, pak me serologji me këshyr, edhe ka rezultuar që është pozitiv, edhe u konfirmu me njëren prej institucioneve përkatëse, edhe mandej ka fillu, edhe qyteti parë që ka hi në karantinë është Vitia, mandej nëse nuk gaboj ka hi Malisheva e disa qytetet ndryshme, me radhë, mandej krejt shtete. Faktikisht edhe specializimin që e kom zgjedhur në infektive, prej Vitis, rastet e para me Covid që janë konë, ma ekskluzivisht jam i rronë personalisht, edhe vullnetarisht e kom shprej këto, e falenderoj drejtoreshën e ambulantës Vitis, cila ka pas besim të onë edhe ma ka dhonë mundësinë. Mandej prej atyit e mora specializimin në infektive prap në Prishtinë ku shkova, prap me Covid. Do thotë në atë kohë infektiva shumë smundje trajton, mirë po në atë kohë krejt klinika ishte me smundjet Covidit. U trajtojshin pacientat me Covid.
edhe mandej atë shumë që shkoj numrit infektuemve, u detyrun edhe mjekësinë sportive me kthy si klinikë infektive, mandej edhe klinika tjera, po që doshti Zoti gradualisht shkoj edhe tash punimi ma të relaksu ma mirë. Ka raste, ka shumë shpesh, po fatkeqësisht unë mundësit i kam të kufizuar me ju ndihmu krejtve. Për shkak se buxheti jem personal, se unë nuk marr torna prej kërka. Do thotë nuk kam as si thojnë suportues që thojnë tash, as mbështetës financiar, as kërkon, po me rrugën time. Do të prej rrugës time shkador. Nganjëherë kur kam mundësi ju ndihmoj. Nganjëherë kur nuk kam mundësi mundon atë paktën me uzu këta që nuk kanë mundësi dhe nuk kanë torna, ju takon ndihma sociale. Me letrat cilat ja rregullojnë, dokumentacionin që ja rregullon komuna për ndihma sociale janë edhe të liruar prej shërbimeve shëndetësore që janë publike. Edhe mundën me marr, mirë po disa smundje që janë pak më të rënda, ato fatkeqësisht në disa klinika të shtetit nuk munden disa analiza më bon. Mandej kërkohet me shku në Prishtinë. Për në Prishtinë vetëm për rrugë ata nuk kanë. Me shku me bë më këthy vonohen ndoshta rezultatet nuk kanë mundësi. E kështu që kanë herë një edhe unë vetin keq që nuk po moj mi u ndihmu fatkeqësisht.